Po na ka masë ai ndyrë, u loshin, po s'kishe ren mi lo, se i loshe i knaqshe, vëlla. Dyrë. Sa fëmijë i bone? Katër i kam. Çika djem? Një çikë kam edhe tre djem. Çika është më e vogël, më e madhe? Ja, çika e kotra. E vogla? Po qa çiket e kam. Ma shumë ke po mas djemve, a mas çikave? Vallahi, po dhe gjoli, asë çikën, këtë gjinje e kanë këqy ma shumë. Jo, ti po dhe, ma shumë ke po mas djemve, a mas çikave? Ju bi edhe gjem, njahit. E vlodi njahit të botë. A i ki krejt fëmijë në Kosovë, a është naj kush jashtë? Ja, filli i dyti a jashtë. Veç që qysh e puna ti me shku jashtë? Se kem pëstell një herë, tani ju dëk rruga e zbreta dhe edhe u çu dol. Ku ka shku? Ashtë Slloveni me grue. Ngjyrat e mrekullueshme të pranverës ia shtojnë edhe më shumë bukurinë fshatit Mirësal të Ferizajt. Kujtime të mira e të këqija, momente gazmore e të hidhura, ka kaluar në këtë fshat Miradije Bytyqi, duke na rrëfyer për uljet e ngritjet në jetën e saj. Miradija na flet që prej fëmijërisë e deri më sot. Te baba im konë e ri, me hangër me pikën apo, sikur këtë në herë mo. Sa anëtarë jeni konë familje? Te baba? Po. Na konë dy motra, dy vllazni e babën. Nona ku konë? Ka dik më atë. A e mon men? Pak. Jo, las për dy javë det ka dik. Pse qysh e men? Qysh e mon men? Po e moj pak, për i jëm konë. Edhe ase njëri që 54 vjet këtu. Qysh, kush u kujdes për juve tani masi që vdiq nona? Një grue mingjës. A u sill mirë ajo me juve kështu? Vallahi mirë. Mingjën e kum pas shumë. Babën qështu. A e keni ni mungesën e nonës? Po, he, po rritke njeri, e ri, njeri, po ka përceke. Tani mos pe dish e qysh është, a? Me motrën, një motër e kom pas, edhe aja më ka dek mas dy fëmijëve. Pse? Lindje. E reja? A je mërzit? Pëspele. Tani, te baba atje sa ke, ja, je marrë me punë shpis, po besoj. Po, vëlla, me mo, i kum nimu ka pak grus mingjës, me lyp, me kum jel, kum tun, hajt. Baba qa bëjke në atë vakt? Baba, punt, orat. Kështu mu martu, s'u martu apet, a? Ja, e s'martuhet. Tani sa vjet i ke pas kur të ka feju, baba, qysh është puna mu feju këtu Ferizaj? 19 vjet e gjysë. 19 vjet e gjysë. Kush erdh mësim? Një gjoli hallës teme. Atëherë që ashtu të dhanshin. Kush të kallzoi që të dhanë? Pa të u poshin me i nipi felke keshke luke. Ma hetë. Kur erdhe këtu qysh i gjete, a i patën punë pa lekë te jo, atje ama mira. Edhe që i këna pos fill e këtu jena konë 50 vjet. Ja, jem konë e pesta kunatë. Tana bash. Qysh ja keni dalë, mu kujdes për këta njerëz? Qysh? Po ata qysh jenë këllablak e bojnë horqin. E bëjshin bukën e millin e vetë, bukën e vetë, me furrë, me gjamë, me ketë. Unë e kum marrë me kualë. Po, a? Kualë t'i kena posë kje derë si kazan, që ke kuzhinë. Dë. Tani traktor, tani u dajtëm gjashtë vllazni, knaqshin qikat, u bëjshin, këna pos një qikë si konë një magjupi, që tonë si shoh magjupi e fëllke, qoshin të pishë. Knoj, në të knua? Është. A i ke ditë kejt punë të me gatu e me kur erdhe? I kom ditë ka pak, gati s'e ketë. Raportet me nënën e burrit, Miradia thotë se i kishte mjaft korrekte. Ku ndër të tjerash na tregon se vjehrrën e kishte pasur gjithmonë krah të djathtë. E, vjehrrën e kena pas shumë të bukur. Bukur? E. E mirë, po. E mirë. E a ju ka, a të ka nimu, ajo? Pa i... Edhe kum pas ditë se kejt. Kejt punë se i kum bon te shpia jeme edhe këto kejt i kum ditë. Në atë mene, e i kotur lisht, në atë mene në teme i kum ditë. Ka tri ditë më unë gjë qeqëm. Tani fshinjës, tani qashtë. E cilën e ke pas ma qef me fshi a në mazhe? Për të dyjat njajtë në konë. Cilës i ke pritu ma shumë? Vëlla se asnjanës, atëherë më konë e ri asnjanës. Po të shtishëm atëherë buk, e që ta e prityna me shtin. Ka ndryshu vakti tash, a? A, në shumë mirë. Qa po ta merr menja, pse ka ndryshu kështu tash? I kena këtë senet ma të gatshme, po po pritojnë. Pa më mirë. Vëlla, që ta e ma mirë është. Tash ma mirë, se atë. Po që sa mirë të ta gishtin. Qa të ka orë ma zori për këty në hirshe? Vëlla, s'e disha me thonë. Na jena konë drunë këna prej që ta e ketë hazër. Vëlla, u knaqshëm. Po ti be. Kur më ledhë që ma zdorë, për grata, a? Kur më ledhë që ma zdorë, ke pi shumë qaj në drekë, tani o shumë që shtë me ren. Ka një qaj, dyrë mas dyre, dyrë mas dyre, dhe pi shumë. Çfarë muhabeti që i bëjsh i këtë një? Vallohi mirë. Ha. Sa të më një u konë, sa. A keni pas shumë musafir këtë në herë? Pa arshën këtë në herë. Po vallohi, dikush po bje mirë, dikush po bje keq, s'po di që ta e. Ti për mendimin tënd, ma, a kishe pas qef apet edhe sot me u bo me, me mësit martesat apo vetë? Ju, biset ma mirë vetë, në ta gjonë vetë, një roft mirë për veti, një roft keq për veti. E derisa po tregonte për të kaluarën, Miradia përmend edhe fëmijët, në veçanti djalin i cili gjendet në mërgim. Edhe sot mërzitna dhe fëmija ma fort mërzitin se ju për... Nipat e mesat, a? Po. A po të dhimen rinia që po ikun e po shkojnë jashtë? Po, për qata fëmi merë, ma ullë, ja dhe, jena konë fëmija të dhemshin, se për jetë që të ushtit nga të zetë, për ta të herit. Jo, po thëmë rinia që po shkojnë n'gurbet tash. Kejt vëlla të dhimën, i huji, jese yti.